E vërteta është që ka një diferencë mes profesioneve apo punëve intelektuale dhe punëve të thjeshta që janë shumë specializuara dhe ka pak ekspert apo specialist në treg. Pra çfarë do thotë, e vërteta është që momentalisht paga një bukpjekësi është shumë e lartë se paga një mësuesi apo një pedagogu në universitet. Kjo sepse nevoja për këtë lloj specialiteti apo për këtë lloj zanatiu është shumë e madhe në treg dhe kapaciteti apo kapitali që fiton një furë buke nga puna e tij është gjithnjë e lartë ka i që fiton automatikisht dhe një pak shumë të lartë për këtë lloj specialisti. Këto diferenca në fakt, këto diferenca janë vetëm për disa specialitete apo zanate shumë specifike, lidhur me kraun e punës, atë të lirin, shumica operon me paga minimale, deri në mesatare, pra mes pagës minimale dhe asaj mesatare, është shumica e hapsirave dhe profileve për punë në Shqipëri, ndërsa pjesa tjetër në fushën atyre specialiteteve që gjithnjë e më shumë, ose po rallohen, ose po humbasin sepse të rritë, po i preferojnë të bëjnë më, për shembull, sot nevoja për një elektricist në komunitet, në familje që të vjen bën shërbimet në shtëpi apo për një hidraulik, po ashtu, apo për një elektroauto që është specializuar për makinat e viteve të fundit të prodhimit, është bërë shumë e lartë saqë sot një specialist i tillë nuk punon më për tjetrin, po punon si i pavarur sepse fiton edhe më shumë ose shkon drejt iniciativave si përmarrës duke hapur vetë një biznes të vogël. Dhe këto element, apo këto trende tani më, do duhet t'i pranojnë, do duhet t'i kuptojnë, dhe duhet të pranojnë dhe një realitet të ri, që sot puna si freelancer në Shqipëri, apo si vetë punësua, pavarësisht taksimit të puni, që është një nga shtesë për ta profesionist, është bërë gjithon një zjedhe dhe zjedhe sidomos për të rritë, që ka një talent saktuar dhe po përqafojnë që në shtetë inovacionin, inteligencë artificiale apo teknologjinë e informacionit duke krijuar dhe realizuar projekte të cilat po i patentojnë shërbimin e specializuar që kanë po ofrojnë si punë dhe si shërbime në platforma ndërkombëtare online si Upwork apo Fiverr dhe tjerë me radhë duke fituar një ardhmë relativisht të kënaqshme për veten edhe përmes të qenit apo të punuarit si freelancer. Që është një opsion shumë alternativë në kushtet e Shqipërisë që mund të jetë një formë apo një tjetër dhe një element diversioni ndaj mungesës kushteve që funksionojnë në supermarket të caktuara, të cilat përveç se nevojës për punonjës dhe për profesionistë, kanë nga ana tjetër konkurrencën e një talenti që ka një aftësi të zhvilluar në një shërbim të caktuar dhe punonjës i pavarur dhe automatikisht arrin të fitojë edhe më shumë se sa të jetë në mbarësinë e një supermarketi apo të ketë një shef në krye. Profesor, faleminderit shumë për analizën, për gjitha informacionet që ndatë me ne gjithashtu. Faleminderit shumë, kënaqësi ime, ditën e mbarë. Faleminderit. Kjo ishte çështja e ditës për ditën e sotme. Faleminderit ndërruar teleshikues për vëmendjen.